Antari Komisionit për Lustrim që Domir Damjanoski sot para gazetarve ka zbardhur se para një muaj ka pasur kërcënime direkte për jet nga faktor të jashtëm për shka dhe ka informuar policin. A ka thënë se gjatë kohë se seancave të komisionit ka marrë kërcënime për vetën dhe familjen edhe nga kryetari aktual Toma Agjev, i cili ka e ka kanësur me fjalet e ti se do të vranës pas për fundimit të mandatit. Me rizik shmëri të lartë për sigurit do të entoj të ndalem në rrugën e gjitha atyre të cilët entoj të shkatrojnë kombi dhe shtetin, tha në konferencen për shtyb dhe Plasë me vendimet e fundit të lustrimit të akademikëve, përdoset sistemi i vlerave, nxjerrën emra eminentë të kulturës dhe artit dhe ata të cilët janë luajtur rol të rëndësishëm në emancipimin e maqedonasve.